e mërkur, 28 janar 2015. Mëngjes i herët. Në qiellin e Malagas në Spanjë, një helikopter me dy persona në bord o kryen fluturimin e tij mbi komunën Gaucin. Edhe pse është ende dimër, dhe moti duket të jetë ideal për të fluturuar në këtë pjesë të gatishullit iberik. Nuk duhet jetë kështu për dyshimet e komandës ajrore ushtarake vendase, të cilët vërejnë se si një fluturues i paautorizuar o lëviz mbi qiellin e tyre. Çka rrit më njëherë dyshimet e ata se mund të kenë të bëjnë me një transportues që po kryen trafikun e drogës nëpërmjet gatishullit iberik. E mërkur, 28 janar 2015. Ditës apo ka zbardhur. Helikopteri dyshuar është zhdukur prej orësh nga radarët e Institutit të Forcave Ushtarake Spanjolle. Në drejtim të vendit ku konstatua prania e tij për herë të fundit, në malet që rrethojnë komunën Gauci në Malaga, nisën në kërkim trupat e gardës civile. Pas një bastisje të vendit, zbulimi nuk është fort i pëlqyeshëm. Helikopteri me trupat e dy personave në bord, të dëmtuar rënd, është rrëzuar, pasi është përplasur me një shtyllë elektrike. Edhe pse telegrafisht, ky duhet të ishte njoftimi i një fatkeqësie ajrore që kishte ndodhur mbi qiellin e tyre. Zbulimi i radhës për autoritetet spanjolle, pas identifikimit të njërit prej trupave në bord, do të ishte edhe më shqetësues, pasi jo vetëm jeti fluturues, i lyer me bojtëzez, nuk i përkiste aeronautikës spanjolle, por dhe vetë piloti pas identifikimit do të rezultonte të ishte një komësie tjetër. Dhe më keq akoma, do të figuronte të ishte ushtarak në forcat ajrore të një vendi tjetër, që në këtë kohë ishte i antarësuar në NATO. Por ajo që do ta rëndonte edhe më shumë pozitën e statusit të tij si ushtarak dhe të vendit nga ku vinte, do të ishte sasia e drogës e gjetur në helikopterin e rrëzuar, që sipas medias vendase, mendohej të varionte deri në 1 tonë kanabis sativa. Por kush ishte ushtaraku i forcave ajrore shqiptare, që u gjendë në këtë udhtim jo fatësiellës edhe për të, që buri në pozitë të vështirë edhe vendin e tij të origjinës. Dhe në këtë rast, dhe Ministrinë Shqiptare të Mbrojtjes dhe atë të jashtme, që papritur u gjendë përballë një incidenti diplomatik. Kupan se si një ushtarak i tyre që duhet të ishte në krye të detyrës, papritur ishte përfshirë në një aktivitet të paligjshëm në trafikimin e lëndëve narkotike në një vend tjetër, po të NATO-s. Si u përfshi ai në narkotrafik? Cila ishte karriera e tij si pilot? Dhe çfarë e shtyu atë të ndërmerrte një fluturim të tillë, që më pas do të rezultonte fatal edhe për vetë jetën e tij? Cilat ishin hetimet që u kryen për aktivitetin e tij të paligjshëm? Dhe a ishin këto hetime të plota, apo dikush u përpoq të mbyllte sa më shpejt, për të shmangur përgjegjësinë dhe atyre që cilësohen e prorët e tij? Por, dhe të vetë shtetit shqiptar, që duke se nga ky incident ishte damkosur keqazi në marrëdhëniet e tij diplomatike në sy të partnerëve euroatlantik. Ky ushtarak, i cili mbante edhe gradën major, do të ishte Sokol Feka, një nga djemt i cilësuar si krenaria e fluturimit shqiptar. Djali i një ish ushtaraku, që kishte jetuar gjithmonë me sytë dhe ëndrën nga baza e avionëve MiG në Kuçovë, qyteti ku do të linte dhe do të zhvillonte gjatë rritjes profesionale një pjesë të mirë të karrierës së tij si pilot. Deloshi, që do të nisë studimet në Akademinë e Aviacionit në vitin 1993 dhe do të diplomohi në vitin 1996, por që shpejt do të kishte përpara një karrierë të ndritur në fluturim prej gati 18 vite, nga të cilat, dhe të fundit të jetës së tij të shkurtër, i kishte kaluar në regjimentin e helikopterve të bazës së parkës, aty ku së fundmi kishte qenë instruktor fluturimi. Pasi më parë kishte shërbyer si oficer aktiv në struktura të ndryshme të forcave ajrore, duke mbajtur detyra deri te komandanti ekipazhi, por cilat ishin ditët e fundit të Sokol Fekës, dhe si u gjend ai në pararojën e narkotrafikut. Sipas dosjes së siguruar nga emisioni në shënjestër, gjithçka duket se nis në ditët e para të janarit të vitit 2015. Periudha ku rezulton se 41 vjeçari Sokol Feka vazhdon të kryej detyrën e tij si pilot aktiv në forcat e armatosur ajrore shqiptare. Por, cilat ishin hetimet që u kryen për aktivitetin e tij dhe përgjegjësia e vet autoriteteve shqiptare, dhe u përpoqën këto autoritete ta mbyllin të çështje pa e hetuar deri në fund? Sipas hetimeve të kryera nga Ministria e Mbrojtjes së Kohës dhe shkresës kthim përgjigje që ky dikaster i drejton të regjimentit 303 në FARC, rezulton se major Sokol Feka ishte larguar jashtë Shqipërisë gjatë periudhës së lejes së tij vjetore. Por Feka nuk ishte lajmëruar e prorët e tij për largimin jashtë vendit, gjë të cilën si ushtarak në detyrë ai e kishte detyrim. Ndërkohë që më datë 2 shkurt 2015, vetëm disa ditë pasi kishte ndodhur incidenti me ushtarakun Sokol Feka, ministri i mbrojtjes Mimi Kodeli i kërkon prokurorit të përgjithshëm të kohës Adriatik Lalla të nisë hetimet lidhur mbi ngjarjen e ndodhur në Spanjë.
Nisur nga ngjarja e ditëve të fundit ku një pjesëtar i forcave të armatosura, Major Sokol Feka, humbi jetën gjatë angazhimit në një aktivitet kriminal trafiku droge në Spanjë. Ju drejtohemi me këtë kërkesë për nisjen e hetimeve. Nga verifikimet e deri tanishme nga strukturat përkatëse të Ministrisë së Mbrojtjes, rezulton se Major Sokol Feka ka qenë me leje të zakonshme në momentin e ngjarjes dhe nuk ka marrë leje për të dalë jashtë vendit. Nisur nga rëndësia e ngjarjes dhe domosdoshmëria e zbatimit të ligjit, nga të gjithë efektivet e forcave të armatosura, kërkojmë nga ju nisjen e veprimeve hetimore për të zbardhur përfshirjen e ushtarakut në fjalë, në veprimtarinë kriminale si dhe lidhjen eventuale që ai mund të ketë patur brenda apo jashtë forcave të armatosura, që kanë mundësuar angazhimin e tij në aktivitetin kriminal. Ministri i Mbrojtjes Mimi Kodheli. Por ndërsa Ministri i Mbrojtjes vinte në dukje faktin që Majori Sokol Feka, dhe pse ishte me leje të zakonshme, ishte larguar jashtë Shqipërisë pa autorizimin e prokurorëve të tij. Në mesin e muajit janar dhe deri ditën kur u mësua se humbi jetën në Spanjë, e vërteta del se ushtaraku shqiptar kishte udhëtuar jashtë Shqipërisë dhe në periudha të tjera të mëparshme. Madje, vetëm një muaj para se të kryente fluturimin me drogë në Spanjë. Ky fakt u zbulua nga dëshmia e kolegut të tij, Vladimir Ademi, i cili dhe ky shërbente si teknik helikopteri në regjimentin e helikopterëve në Farë. Por që kishte kryer disa udhëtime nga Shqipëria drejt Spanjës, të cilat çuditërisht përkonin me lëvizjet e kolegut të tij Sokol Feka në drejtim të këtij shteti, ku sipas tij, po kaq rastësisht, ai ishte takuar në aeroport dhe kishte fjetur në të njëjtin hotel Ibiza në Malaga me majorin tashmë të ndjer Sokol Feka. Udhëtime që ishin kryer në mesin e muajit dhjetor 2014. Rastësi, të cilat nuk mund të kalonin pa u bënë re edhe nga grupi hetues, ishte ngritur për të hetuar këtë ngjarje. Nga verifikimet e lëvizjeve së kuadrëve ushtarak jashtë shtetit dhe pa lejen e prokurorëve është saksuar se efektivi i këtij shërbimi shtetasi Vladimir Ademi ka udhëtuar jashtë kufirit pa lejen përkatëse në periudhat 17 dhjetor 2014 deri më 29 dhjetor 2014 dhe nga data 20 janar 2015 deri më datë 31 janar 2015. Periudha kohore këto të cilat janë të përafërta me ato të lëvizjes së efektivit Sokol Feka. Sipas autoriteteve tonale zbatuese, fitimisht efektivi Vladimir Ademi ishte drejtuar në rrugë toksore në drejtim të Kosovës. Aty, nga ku më pas kishte fluturuar në drejtim të Spanjës. Nisur nga këto përkime në lëvizjet e këtij shtetasi, si dhe vendit të frekuentuar është saksuar se me datë 17 dhjetor 2014, Vladimir Ademi ka udhëtuar në drejtim të Kosovës, ku pasi ka ndenjur një ditë atje ai më pas ka udhëtuar drejt Spanjës nga aeroporti i Prishtinës, me tranzit në Stamboll për të arritur në Malaga pas ditën e 19 dhjetorit 2014. Këtu duket se fillon edhe rastësia e tij e udhëtimeve të përbashkëta me kolegun Sokol Feka, të cilin efektivi Ademi, siç është shprehur përpara grupit të tuaj, e ka takuar në aeroportin e Malagas, me të zbritur aty nga fluturimi që kishte ndërmarrë nga Prishtina. Ndërkohë që ka qenë në aeroportin e Malagës duke pritur ardhen e një të njohur të tij, Vladimir Ademi thotë se ka takuar majorin Sokol Feka, me të cilin ka qëndruar në të njëjtën dhomë hoteli në Ibiza. Edhe pse tha që takimi midisyre ishte i rastësishëm, efektivi Vladimir Ademi dëshmoi përpara oficerëve të policisë gjyqësore se ai qëndroi në muajin dhjetor për afro 10 ditë në të njëjtin hotel në Malaga me kolegun e tij Sokol Feka. Por duket se ushtaraku Ademi i pëlqeu aq shumë Spanja, sa në muajin janar ai u rikthye sërish aty. Ku dhe këtë herë, por rastësisht, ai takoi kolegun Sokol Feka. Ndërkohë që edhe këtë udhëtim drejt rrezeve të vendit iberik, efektivi Ademi, ashtu si kolegu i tij, nuk e kishin raportuar te prokurorët e tyre. Pas një qëndrimi 10 ditor në Spanjë ku thuaj se gjatë gjithë kohës ai kishte qëndruar me Sokol Fekën, Vladimir Ademi është kthyer në Tiranë për të udhëtuar sërish me datë 20 janar 2015 drejt Spanjës, pa leje të eprorve. Periudhë në të cilin ai pretendon se është takuar por rastësisht me Sokolin gjatë lëvizjeve në Spanjë dhe më gjerë. Do të ishin të rrethana, të cilat çuan në dyshimin e grupit hetues, se kishin të bënin me një bashkëpunim të efektivit Ademi dhe majorit të ndjerë Sokol Feka në trafikimin e lëndëve narkotike jashtë vendit. Në proces verbalin e datës 4 shkurt 2015, janë marrë deklarime nga shtetasi Vladimir Ademi në cilësinë e personit që tregon rrethanat e hetimit. I pyetur se ku ka qenë nga data 17 dhjetor 2014 deri më datë 29 dhjetor 2014, ky shtetas deklaroi se më datë 17 dhjetor 2014 ka dalë nga pika kufitare e Morinës, rreth orës 12 dhe ka vajtur si turist në Gjakov, Kosovë. Pasi ka qëndruar rreth 4-5 ora, ai më tej ka vajtur në qytetin e Tropojës, tek disa miqtë të tij.
Më datë 18 dhjetor 2014, a i thotë se është kthyer përsëri në Gjakov dhe më pas rreth orës 22:30, është nisur nga aeroporti i Prishtinës për në Spanjë, ku rreth orës 1 të datës 19 dhjetor 2014 ka arritur në aeroportin e Stambollit, ku ka qëndruar tranzit. Në mëngjes të pokësaj date në orën 10:30, Vladimir Ademi thotë se është nisur nga Stambolli dhe ka shkuar në qytetin e Malagas në Spanjë, kur ka arritur në aeroport në Spanjë, në momentin që po priste të vinte një mikesha e tij e quajtur Lorina Linka, me origjinë rumune, ai ka takuar kolegun e tij Sokol Feka, i cili e ka thirrur në emër. Vladimir i tha më tej në dëshminë e tij se gjatë takimit në aeroport me kolegun e tij, ai pati mundësinë të shkrembente një bisedë të shkurtër me të. Ku gjatë kësaj bisede, Sokol Feka Delsi ka kërkuar kolegut të tij të ndalin një dhomë dyshe në hotelin ku ai vetë do të qëndronte, një të cilën Vladimiri Delsi e ka planuar. Dhe pse dyshimt është, përse Vladimiri nuk shkoi të flinte në banesën e mikeshës së tij, apo të kishte rezervuar më herët një hotel përpara se të mbërrinte në Spanjë. Por duhet të priste takimin rastësor në aeroport me kolegun Sokol Feka për të siguruar thjetjen për atë natë dhe ditët e tjera në vazhdim të qëndrimit në Spanjë. Vladimir e ka takuar Sokolin dhe e ka pyetur se çfarë po bënte aty, dhe ai i tha se kishte ardhur për disa punë të tia personale. Në momentin që ka ardhur mikesha e Vladimirit, Sokoli e ka pyetur se ku do të rrinte, duke i thënë nëse do të kishin mundësi të rrinin bashkë në të njëjtin vend. Vladimir ka rënë dakord dhe së bashku me Sokolin dhe mikeshën e tij kanë vajtur në hotel Ibiza, ku Vladimir ka prenotuar një dhomë dyshe me emrin e tij. Në dhomë ka qëndruar me Sokolin, ndërsa mikesha e tij ka qëndruar në shtëpinë e saj. Gjatë qëndrimit të parë në Spanjë në muajin dhjetor, Vladimir Ademi rrethoi për grupin e tuaj dhe për ditëshmërinë e kolegut të tij Sokol Feka, duke mos përë asgjë normale në sjelljen e këtij të fundit. Vladimir i thotë se gjatë ditës rrinte me mikeshën e tij dhe Sokolin, ndërsa pas ditës Sokoli largoi për problemet e tij personale. Në Spanjë, Vladimir Ademi tregon se ka qëndruar nga data 19 deri më 29 dhjetor 2014. Por ndërsa në muajin dhjetor kanë kaluar në Malaga ditë të këndshme në praninë e njëri tjetrit, Vladimir Ademi rezultoi se u kthye në Shqipëri në të njëjtën ditë me Sokol Fekën, madje duke ndjekur të njëjtin itinerar fluturimi në kthim me të. Por ndërsa muaji dhjetor qelloi me plotë rastësi të bukura midis tyre, Vladimir Ademi dhe Sokol Feka u rikthyen sërish në Spanjë, të herë në mesin e muajit janar. Më 29 dhjetor, Vladimiri së bashku me Sokolin janë kthyer në Shqipëri me itinerarin Malaga-Rom-Rinas. I pyetur se ku ka qenë nga data 20 janar 2015 deri më 31 janar 2015. Vladimiri ka deklaruar se kur është kthyer nga Spanja më datë 29 dhjetor 2014, biletën ja kishte prerë vajtëardhje mikesha e tij Lorena Linka, dhe për këtë fakt më datë 20 janar 2015 ai është nisur dhe ka shkuar përsëri te mikesha e tij në Spanjë. Ashtu si në udhtimin e parë të kryer në muajin dhjetor dhe në muajin janar, rastësia e deshi që Vladimir Ademi të takoi sërish me kolegun e tij Sokol Feka në një terminal aeroporti, të herë jo në Malaga, por në atë të Rinasit. Gjatë udhëtimit në muajin janar, itinerari që Vladimir ka ndjekur ka qenë në Rinas, Rom, Malaga. Gjatë kohës që ishte në aeroportin e Rinas, si ai thotë se ka takuar përsëri kolegun e tij Sokol Feka, me të cilin kanë udhëtuar së bashku deri në Rom. Këtu sipas Vladimirit, ata janë ndarë pasi Sokoli ka qëndruar në Rom, ndërsa ai vetë ka shkuar në Spanjë. Në Spanjë Vladimiri thotë se ka qëndruar te shtëpia e mikeshës së tij Lorena Linka, ku gjatë kohës së qëndrimit në këtë shtet, ai ka takuar Sokolin gjatë një udhëtimi që Vladimiri thotë se po bënte me mikeshën e tij por në qytetin e Marbellës. Ky është edhe momenti i fundit, kur Vladimir Ademi thotë se pa majorin Sokol Feka në Spanjë. Ai tha se mësoi lajmin për humbjen e jetës së kolegut të tij vetëm pasi u kthye në Shqipëri. Por në dëshminë e tij, Vladimir Ademi tregoi për grupin e tuaj se gjatë qëndrimit në Spanjë, si ai ashtu dhe Sokoli kishin blerë karta telefonike për përdorim. Vladimir i thotë se ka blerë në Spanjë një kartë telefonin celular në emrin e tij. Po ashtu si pas djenisë të tje dhe Sokoli kishte blerë një kartë telefonin celular. Vladimiri nuk është takuar më me Sokolin. Edhe pse e kishte marrë disa herë në telefon, ai thotë se Sokolin nuk i është përgjigjur. Ndërkohë që më datë 31 janar 2015, Vladimiri është kthyer në Shqipëri. Lidhur mbi dëshminë e kapitenit Vladimir Ademi se gjatë qëndrimit në Spanjë kishte blerë dhe kishte përdorur një kartë telefonike të kompanive celulare vendase, autoritetet shqiptare i kërkuan homologëve spanjoll të dhëna nëse ky informacion ishte i sakt apo jo. Dhe nëse po, cilat ishin bisedat që kishin kryer Vladimir Ademi
Mikesha e tij rumune dhe Sokol Feka gjatë qëndrimit në Spanjë. Prokuroria i kërkoi informacion Spanjës nëse Sokol Feka, Vladimir Ademi dhe Lorena Linka figurojnë ose e kanë figuruar në regjistrat e tyre së subjekte që kanë blerë ndonjë kartë telefoni me para pages, që ju përket atyre kompanive ose janë zotërues të ndonjë kontrate telefonie, duke treguar të gjithë të dhënat që disponojnë mbi atë blerje ose kontratën dhe në rast se po, të mundsohet trafiku thirrjeve dhe mesazheve hyrëse dhe dalëse në periudhën e përfshirë nga data 1 dhjetor 2014 deri më datë 31 janar 2015. Si dhe harta antenave BTS, stacionet nga të cilat u lidhen kur kryen apo morën komunikimet. Kjo përgjigje nga autoritetet spanjolle nuk do të vënonte të vinte. Sipas shkresës mbërritur nga kolegët në vendin iberik, askush prej dushtarakëve shqiptar, apo dhe Mikesha rumune Vladimir Ademit, nuk rezultonte të kishte përdorur numra celular të kompanive vendase. Po kështu në këtë shkresë, dyshime ka edhe për vetë shtetasen rumune, e cila nuk figuron me generalitetet e paraqitura nga ushtaraku shqiptar. Më datë 25 shkur 2015, Spanja i përgjigjet prokurorisë krimeve të rënda, të gjithë operatorët telefoni komunikojnë me shkrim se nuk ekziston asnjë numër fiks, apo celular i lidhur me emrat apo pasaportat e shtetasve Sokol Feka, Vladimir Ademi, mbajtës të pasaportave shqiptare dhe Lorena Linka, për të cilën nuk njihen të dhënat të tjera. Më datë 6 shkur të 2015, Prokuroria e krimeve të rënda lëshoi urdhrin e arrestit për efektivin e regjimentit të parkës, teknikun e helikopterëve Vladimir Ademi, si dhe për majorin Hamid Koxha, urdhërndalimi që u vu në zbatim nga policia ushtarake, ku të dy ushtarakët akuzoheshin se kishin thyer disiplinën. Policia ushtarake ka arrestuar dy efektiv të dyshuar si të lidhur me trafikun e drogës, transportin e të cilit ishte duke e kryer piloti Sokol Feka që humbi jetën në Spanjë. Major Hamid Koxha dhe kapiteni Vladimir Ademi janë arrestuar për thyrje disipline, ndërkohë që është ndaluar dhe nëntetari Niko Z, mbi emri të cilit ende nuk bëhet i ditur. Koxha dhe Ademi janë të dy teknik avionësh dhe kanë patur miqësi shumë të fortë me Fekën. Të dy këta kanë shkelur disiplinën duke u dhëtuar jashtë vendit pa leje, dyshime që hidhen dhe për një seminar në Spanjë. Në verifikimet e kryera nga grupi hetues, rezultoi se Vladimir Ademi nuk ishte paraqitur në detyrën e tij në repartin ushtarak numër 3006, baza aerore Farc, për periudhat 17 deri më 29 dhjetor 2014, si të 20 deri më 31 janar 2015, duke mos paraqitur shkaqet arsyeshme lidhur mbi lëvizjet e kryera jashtë vendit në këto data. I pyetur nëse e kishte marrë lejen nga komanda apo ndonjë instancë tjetër për lëvizje jashtë shtetit, Vladimir Ademi deklaroi se në të dyja rastet i ka kërkuar leje prorit të tij, Major Hamid Koxha, duke i thënë se i nevojitej leje zakonshme dhe ai ja ka dhënë. Për sa i përket daljes jashtë shtetit, Vladimir Ademi thotë se nuk ka marrë leje tek asnjë instancë, pasi nuk e ka ditur që për dalje jashtë shtetit duhet marrë leje tek prorët. Por duket se shkeljet në këtë pikë ishin më të rënda se vetë fakti i largimit pa autorizim të ushtarakut Ademi jashtë vendit. Shkelje të rënda disiplinore që janë konstatuar dhe nga një shkresë e shefit të shtabit përgjithshëm të kohës, General Major Jeronim Bazo, ku vjet re se ushtaraku Vladimir Ademi nuk është raportuar nga epror i tij për mungesat në punë, madje del se edhe është paguar rregullisht, pavarësisht këtyre mungesave të pajustifikuara. General Major Jeronim Bazo, shefi i shtabit të përgjithshëm, nga verifikimi i dokumentacionit në sekretarinë e bazës aerore Farc, rezulton se kapiteni Vladimir Ademi, gjatë periudhës 20 janar 2015 deri më datë 29 janar 2015, nuk është raportuar nga prori i tij drejt për drejt për mungesat e kryera në punë, me përjashtim të datës 30 janar 2015. Problemi konstatuar ndërmjet Major Hamid Koxha, me detyrë komandanti skuadronit të mbështetjes së fluturimit, dhe Vladimir Ademit, qëndron se eprori është kontradiktor në raportimin evidencës ditore. Mbasi më datë 23 janar 2015, megjithëse nuk e ka patur në punë, kapiten Vladimir Ademin e ka propozuar për dhënje leje vjetore të paguar, vetëm më datë 30 janar 2015, pas publikimit të ngjarjes, ai e ka raportuar me propozim për mospagim të ditës së punës. Në këtë urdhër më datë 30 janar 2015, ku kërkon të jepet masa disiplinore gjobitje në pagë, 1/21 e pagës për 2 muaj për kapiten Vladimir Ademin, me detyrë shefi seksionit të kontrollit të cilësisë në skuadronin e mbështetjes së fluturimit. Në vazhdim e hetimeve të kryera për këtë ngjarje që cënoi rënd imazhin e forcave ajrore shqiptare, Prokuroria e Krimeve të Rënda mori në pyetje edhe majorin Hamid Koxha, i cili ishte eprori direkt i teknikut të fluturimit të Vladimir Ademi dhe majorit Sokol Feka, që humbi jetën në Spanjë, duke transportuar me helikopter 1 tonë kanabis sativa. Dëshmi nga ku doli dhe një tjetër shkelje rënd disiplinore. Ajo se si lejet e zakonshme nuk i jepeshin përmes shkresave zyrtare dhe kalimit nga zyrat e kuadrave,
por në përmjet komunikimeve në rjetet sociale, si kishte ndodhur edhe me efektivin Vladimir Ademi. Major Hamid Koxha, me detyr komandanti skuadronit të mbështetjes, reparti ushtarak numër 3006 FARC, tha në dëshmin e tij se rreth datës 16 dhjetor 2014 e ka takuar në zyrë kapiten Vladimir Ademin. Ky i fundit i ka kërkuar disa ditë leje për arsye familjare. Hamid Koxha thot se pasi ka biseduar me shefin e personelit i ka thënë se Vladimir i ka edhe 25 ditë leje të mbetur nga viti 2014. Rreth datës 22 dhjetor 2014, Koxha thot se Vladimir i ka kërkuar nëpërmjet rrjetit social Facebook që të vazhdonte lejen për zgjidhjen e problemit dhe ai ka dhënë miratimin të vazhdonte lejen. Por ndërsa ka thyer në këtë formë rregullat e komunikimit të brendshëm administrativ, komandanti e pror nisë të shqetësohet për mungesën e kapiten Vladimir Ademit në punë. Ky shqetësim nisë të rritet pas mësimit të lajmit se major Sokol Feka ka humbur jetën në Spanjë, ndërkohë që efektivi Ademi nuk i përgjigjet thirrjeve të komandës për të paraqitur në detyrë. Në datë 19 janar 2015, Vladimir i ka kërkuar përsëri leje për probleme familjare, meqense kishte akoma leje të mbetur nga 2014-a. Por për këtë periudhë, pra janar 2015, Hamid Koxha ka vënë dieni komandantin e repartit nën kolonelin KH, i cili ka thënë të ndiqte situatën vetë. Në datë 30 janar 2015, Koxha ka telefonuar disa herë Vladimirin, por telefoni i dilte i fikur, dhe më pas ka telefonuar bashkëshorten e tij, e cila i ka thënë se Vladimir i ka të atin sëmur dhe është në ersek. Por ndërsa leja i përfundonte më datë 29 janar, dhe bashkëshortja e tij më datë 30 janar ju përgjigj komandantit tepror se Vladimiri ndodhi në ersek te babai i sëmur. Efektivi bazës së parkës tha në dëshmin e tij në prokurori se ishte kthyer në Shqipëri më datë 31 janar 2015. Pra, në këtë rast rezulton se nuk ishte e vërtetë që kapiteni Ademi ishte në ersek, gjatë kohës që e prori ishte vënë në kërkim të tij. Në datë 31 janar 2015 unë jam kthyer në Shqipëri nëpërmjet itinerarit Malaga-Valencia-Barcelona. Në Barcelonë kam hipur në autobusin e linjës Eurolines, me të cilin kam udhëtuar deri në Rom. Më pas po me autobus kam lëvizur në itinerarin Napoli-Bari dhe nga Bari kam ardhur me traget në portin e Durrësit. Lajmin për vdekjen e Sokol Fekës e kam mësuar në momentin që unë kam ardhur në Durrës. Ishte bashkëshortja ime e cila më tregoi se Sokoli kishte humbur jetën në Spanjë gjatë një aksidenti ajror. Por dyshimet e prokurorisë e krimeve të rënda në lidhje me ushtarakun Vladimir Ademi ishin se ai kishte bashkëpunuar me majorin Sokol Feka në trafikimin e lëndëve narkotike. Kjo nisur dhe nga shumë rastësi që përkonin me lëvizjen e dy efektivëve të forcave ajrore shqiptare drejt Spanjës në të njëjtat periudha dhe në të njëjtin vend. Në këtë rast, qytetit të Malagës në Spanjë. Pavarësisht se personi në hetim Vladimir Ademi pretendon se është takuar rastësisht me shtetasin Sokol Feka, dyshohet se këta dy shtetas kanë bashkëpunuar në trafikimin e lëndëve narkotike të kryer në Spanjë, ku edhe ka humbur jetën piloti major Sokol Feka. Sa më sipër prokuroria e krimeve të rënda sugjeron fillimin e çështjes penale ndaj Vladimir Ademit për veprën penale të trafikimit të narkotikëve kryer në bashkëpunim me Sokol Fekën dhe veprën penale të mosparaqitjes oficerëve aktiv në repart. Ndërkohë që ligji për statusin e ushtarakut të forcave të armatosura të Republikës së Shqipërisë parashikon se ushtaraku aktiv për shkak të detyrës ose shërbimit i ndalohet të bëjë pushime ose të shkojë për vizita tek të afërmit e tij jashtë vendit pa marrë leje me shkrim. Për këtë arsye, Prokuroria e Krimeve të Rënda u kërkoi autoriteteve homologe spanjolle nëse ata dispononin informacione të vlefshme të mbledhura gjatë fazës së hetimit, të cilat mund t'u avinin në dispozicionet e partnerëve shqiptar. Prokuroria e Krimeve të Rënda i kërkoi autoriteteve ligjzbatuese të Spanjës të dinë nëse ka filluar ndonjë verifikim apo procedim penal ku përfshihen shtetasit shqiptar Sokol Feka dhe Vladimir Ademi. Ku sipas informacioneve shtetasi Sokol Feka ka humbur edhe jetën, për këtë qëllim të na vihen në dispozicion të gjitha aktet proceduriale të tij. Të na mundësohet marrja e të dhënave për hyrje-daljet në Spanjë për periudhën kohore nga data 1 dhjetor 2014 deri më 31 janar 2015 për shtetasit shqiptar Sokol Feka, Vladimir Ademi. Të mundësohet verifikimi e këqyrja e hoteli Biza në qytetin Malaga për të evidentuar qëndrimin atje të shtetasve Sokol Feka dhe Vladimir Ademi në muajin dhjetor të vitit 2014. Por siç e tham, të hetime nuk mbyllën kurrë. Dhe po kështu, nuk mësua asnjëherë se çfarë ndodhi me majorin shqiptar të fluturimit Sokol Feka në Spanjë. Cilat ishin komunikimet e tij me grupin e narkotrafikantëve në Marok? Aty nga ku thuhet se kishte pasur dhe piknisjen me lëndë narkotike të ngarkuar në bord.
kur kishte nisur kjo marrëdhënie dhe si kishte rënë ai në kontakt me këtë narkotrafikant. Ai ishte Sokol Feka një rast i izoluar brenda forcave ajrore shqiptare. Apo kishim të bëni me një grup të mirë organizuar që po shfrytëzonte edhe aftësitë e pilotëve tanë në trafikimin e drogës, duke pasur parasysh faktin që majori Sokol Feka ishte i përgatitur të fluturonte dhe gjatë natës në kushtet e mungesës së dritës. Cili ishte roli i efektivit Vladimir Ademi në këtë ngjarje? Dhe a ishte i përfshirë në narkotrafik në Spanjë me kolegun e ndjerë Sokol Feka? Edhe pse Prokuroria e Krimeve të Rënda priti gjatë nga homologët e saj spanjoll një përgjigje lidhur mbi dyshimet e tyre, një fije shpresë u pa të dukej vetëm në vitin 2018, kur disa prej këtyre përgjigjeve erdhën dhe dosja në ngarkim të kapitenit Vladimir Ademi u rihap edhe një herë. Më 15 maj 2018, gjyqtarja Iliriana Oldashi, me kërkesë të prokurorisë për krime të rënda, vendosi rifillimin e hetimeve pasi dosja ishte pushuar në pritje të dhënave nga autoritetet e drejtësisë në Spanjë. Gjykata arsyeton se nga të dhënat e marra nëpërmjet letër porosisë nga autoritetet spanjolle të drejtësisë, rezultojnë të pakonfirmuara, madje të pavërteta, deklarimet e efektivit Vladimir Ademi. Si për vendin e qëndrimit të tij në Spanjë apo dhe personin që sipas tij e priste atje. Në analizë krahasuese dhe logjike, të dhënat e marra nëpërmjet letër porosisë nga autoritetet spanjolle të drejtësisë, me të dhënat që kanë sjell vendimarrjen e prokurorëve për pushimin e hetimit të procedimit penal, kjo gjykatë vlerëson si prova të reja dhe të rëndësishme që sjellin revokimin e pushimit të kësaj çështjeje. Por kur kanë kaluar 5 vite nga kjo riçelje e hetimeve, ende asgjë nuk duket në horizont për mirë. Për të dhënë sa do pak dritë kësaj ngjarje, që tronditi jo pak shtetin shqiptar, por dhe një pikë pyetje e madhe. Kush është i interesuar që kjo ngjarje, ku një pilot shqiptar humbi jetën në një vend të Bashkimit Evropian dhe të NATO-s, duke trafikuar kuintal me drogë, të mos hetohet e plotë?